Liri, ka thëmë ti mua, ka jere të knej, a e pa një 7-8 djemë të ri? A, kësi aplikonta? Ja, pra aplikonta, kësi kursista. Gjemaj, ne pa që njët me i ullë vetë këqia amonit, të kom bësëm kalëzëm, më kësi se ne moj për vetit. E me të foj që farut këqia, oj, Liri, ngëm, e kom organizu në far kursi, që këta tritet e që s'pon morin vizën, me letra. E kom trajnu më mirë si ninjat për me kalu kufinin në zezën, apo me rresh. Shukish pak, nishta? Kremi. Mori surke. E kremi! Ti doket si sur, Lirije. Edhe kufitorve i doket si sur, po trajnimin që ka moj gjemolli, si kur Mr. Miyagi. Rëp, nuk i diktam kërkosh. Shui. Këkëu! Vallahin gjemolli e kam tut me kam po fol. Shui. Qërë, qërë. Fat mire. Gjemolli, hajde, po du me fol diqka me ty. Ani Lirije, qërë qka. Apo shkën ti ka doli se apeshe që jëmë kurs, në zonën edhe shkën bak. Hes atje.